është Prim-ministrën Spiropali. Koa juaj ka mbaruar me ko, po mirë ai që nuk e di si të dal nga kjo punë e politikës. Dhe mirë ai që zvarritet e kapet pas foltoreve, mikrofonve, pa kuptuar që ujti ka sosur, koa e ti ka mbaruar dhe shbëri pa durushëm. Po, ju ka zdo që pas keni edhe harmoni sot me njëri tjetrin, po ndimojeni reciprokisht këtu nga foltoria në ulse dhe pa tjetër se mendoni që keni fituar pushtet mbi opozitën, se mandat pas mandate, e vit pas viti, e zgjedhje pas zgjedhje, aty do jeni. Përsa ko nuk kuptoni që jo harmonin me njëri tjetrin, po harmonin me shoqërinë duhet të rivendosni. Gjithsesi do t'ju shtohet hareja se ju pa tjetër e mundët lulin që u vetmund edhe ishte i mundur që kur e nisi këtë punë, edhe mendoni që me atë protestën me kuadratën bulevard ku shumica e deputetëve ishin detyruar të vinin që mos t'i shpallnin armiq, keni mundur edhe Enkeledin që as diti kur ku ishte, as di ku do shkoj, po dhe do gëzojni dhe më shumë se do shtojni me Ilirin. Do shtojni me Ilirin që 5 vite në presidencë, ishte aty e mëndjen e kishte në kryeministri edhe shërbente, herë si qysqia për të hapë dyert, herë si molotovi opozitës, edhe herë si shkopit në rota të qeverisjes. Po takzoni edhe Ilirin me të, se sa më shumë të bëheni, aq më pak vota do merni. Tani, ku ishit ju, as gjëkund? Ku po shkoni, po aty. Kjo është përgjigja për ju, por për qytetarët, ne pa tjetër kemi edhe më shumë shpjegime për ato që kemi bërë e për ato që do bëjmë. Unë nuk bëj shaka, edhe kur flas me një ton të tillë, madje e kam shumë seriozisht, sepse kuturën tuaj drejt askundit dhe piskamat tuaja nuk i dëgjon më njeri. Edhe pse mendoni se ju përfaqësoni shoqërinë, edhe ne ndërkohë na keni shpallur armiq. Nuk jemi ne armiq tuaj. Armiku i atij që foli është drejtësia, ka qenë gjithmonë drejtësia. Aleati i tij kryesor ka qenë pandërshkueshmëria. Ktu është problemi që ka ai me reformën në drejtësi. Ne nuk kemi armiq, ne s'ju shohim si armiq, për ne asnjë shqiptar, asnjë qytetar i këtij vendi, pavarësisht komsisë, pavarësisht gjinisë, pavarësisht përgatitjes politike, nuk është armik. Po ju mund të funksiononi vetëm me armiq, sepse atë ju ka futur në mendjen shpirt ai që kur mori në dorë skeptrin e pluralizmit, ai komunisti i fundit, sovjetiku i fundit në Republikën e Shqipërisë. Dhe ju keni qenë armiq të kësaj reforme qenë në gjenezë, qenë fillim. Shit ju që ata që ungritët me ulërim në kuvënd, ju që braktisët zgjedhjet për institucionet e drejtësis, ju që shpallnit reformën e drejtësi të vdekur, ju që flisnit për spakun si një mjet të kontroluar, ju që sot e kësaj dite vazhdoni e përsërismi që kjo është një reformë e vdekur dhe mbaruar. Po jo, mo zotri, nuk është. Jo vetëm për burimet financiare që ka vënë qeveria në dispozicion, jo vetëm për faktin që i gjithë ngrehina e re e institucioneve drejtësisë është në punë, por dhe për rezultatet që po jep. Po sigurisht, kur kaposhi politik ka tandiset një thel, nuk mund të kuptosh ndryshimin me ku jemi e ku ishim. Përfytyrojeni për një çast, përfytyrojeni për një çast. Ato gjëma politike e ato afera korruptive që ju të frontit parë ju a përmend një atyre në front fundit edhe sot, përfytyrohet ishte ajo kohë se që do të ndodhte. Edhe në rast se shkonte çështja në prokurim, mbyllej në çast, sepse karriera e prokurorve dhe gjyqtarve varej nga vullneti atyre dy njerëzve. Po ja shkonte edhe në gjykatë. Edhe në qovë se nuk mbyllë në gjukat pare, në gjukat dytë, mbyllë në gjukat lartë, si që janë mbyllur, e mbani mëndë lulzimin, lulin, e mbani mëndë, që kur kishte seancat e gjyqit, nisej për Hollandë, ma dje mbante edhe një shamit e faqa se i dhimte dhe mbala, e shkonte në shpinë e ti në Hollandë. E mbani mëndë atë tjetrin që kap me zë e me figurë,
edhe janë mbyllën çështjen. Zoti Gushtenja, ja mos votën tot as datë rregulloren se i bie bish në shtator pastaj. Po sigurisht. Kështu që mos fol nga vendi. Sigurisht që ai që foli Saliu, Saliu e di më mirë se kushdo tjetër. Dash, Dashi e di më mirë se kushdo tjetër Saliu që foli. Se kush i shërbente ati, amnistoje edhe kur qëllonte me pushk, e kur qëllonte breshëri në bulevard. Kush i shërbente ati dhe ishte kokulur, amnistoje edhe kur vriste në gërdec. Kush, kush ishte aleat i ti, e të zë malkimi ati. Kush... Apo jo, Gazi. Pra, ne këto çështje i kemi ditur, ju këto çështje i keni ditur, dhe nuk kemi pasur ne asnjë dilemë për këtë çështje. Mua më vjen prap zëri, Gazi, po shiko lulin se i ka ikur përfundimisht. Dhe unë do ta marr fjalën pas Ulsiut se ka një replikë për Saliun. E kam të fundit. Faleminderit. Faleminderit, zonja Spiropalin.